Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejt për drejt argument. Macedonia e Veriut është në pritje të caktimit të datës për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, që paraqet edhe zyrtarisht fillimin e negociatave për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Disa herë është paralajmëruar se kjo konferencë ndërqeveritare do të mund të mbajështë nga mesi i muajt dhjetor. Mirpo fërkimet e fundit politike midis Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë për çështjen e gjuhës dhe historisë e kanë vënë në pikpyetje mbajtjen e kësaj konference, duke patur parasysh mundësinë që Bullgaria mund të përdorë veto. Kryeministri Zoran Zaev ka paralajmëruar për mundësinë e dështimit të fillimit të negociatave për Bashkimin Evropian, duke patur parasysh gjithnjë qëndrimin shumë aktual të Bullgarisë. Opozita maqedonase dhe ajo shqiptare në Maqedoni kanë reaguar në këto paralajmërime duke vlerësuar se politika e jashtme e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka dështuar dështim në këtë drejtim. Apo shëndrohet politika taktike vendimtare për hyrjen e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian? Këto dhe dilemat tjera në argument sonte do t'i bashkëbisedoj me të ftuarin tim, Ministrin e Punëve të Jashtme në Republikën e Maqedonisë së Veriut, zotin Bujar Osmani. Zotin Bujar, mirë se erdhat në argument. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Zotin Osmani, vizita juaj në Sofje, në veçanti takimi me homologun tuaj Zakharieva, hasi shumë në opinion, zhoj shumë çështje, e në veçanti ato shumë të ndjeshme që kanë të bëjnë me çështjen e gjuhës dhe historisë. Çka konkretisht u bën atë takim? Unë që në paraqitjen time të parë si ministri jashtëm kam paralajmëruar ose nënvizuar prioritetet e politikës jashtme në këtë mandat. Prioriteti numër një ishte, nëse ju kujtohet, raportet me fqinjë dhe përmirësimi ose kultivimi më të tjeshëm i raporteve me fqinjë si një parakusht për integrimin e më të tjeshëm evropian të vendit dhe jo rastësisht të zgjodha për vizit të parë bilaterale pikrisht Sofjen, për të treguar se për qeverin dhe për mua raportet ndërfshinësore në përgjithësi, por edhe raportet me Bullgari në veçanti në këtë periudhë janë të një rësie të veçantë, për shkak se periudha që shkoi dhe disa kushtet objektive, qoftë ato të pandemisë, qoftë ato të zgjedhjeve, disi ngadalësuan dinamikën e komunikimit, e zakonisht ato që them çdo herë se në kushte kur nuk ka komunikim ose ngadalësohet komunikimi, krijohen gepe dhe pastaj ato gepe pastaj plotësohen me keqkuptime, me konspiracione ose me agenda të huaja. Dhe ishte një kujtoj që me rëndësi që të ri intensifikohet ki komunikim me Republikën e Bullgarisë me qëllim të diskutimit të asaj që është arritur deri më tani dhe asaj që duhet të arrim në periudhën që vjen në kontekst të kornizës së krijuar në marrëveshjen ndërfshinësore ndërmjet dy vendeve. Dhe kujtoj që ky takim edhe i etabloi këto relacione, këtë komunikim, që tani do duhet të plotësohet me përmbajtje konkrete në drejtim të implementimit marrëveshjes në shkruar ndërmjet dy vendeve, po natyrisht edhe begatimin e raporteve, qoftë ato ekonomike, kulturore, politike, e kështu me radhë. Zoti Osmani, pala bulgare, politika zyrtare bulgare, gjithnjë kur bëhet fjalë për kërkesat e tyre, thosë se gjithçka bëhet në kornizat e marrëveshjes për fqinësi të mirë. Në takimin e shumë përfolur të Sofjes me homologën Zakharieva, në takim konkretisht, a është përdorur, a është bërë fjalë edhe a është përdorur fjala veto e mundshme e Bullgarisë? Qif, marrëdhëniet tona dy palëshe bazohen në kornizën e krijuar me marrëveshjen për fqinësit mirë të nënshkruar në vitin 2017. Atje janë paraqitur qartë mekanizmat, instrumentet, se si duhet trajtohen dilemat, vështirësit të cilat i ngarkojnë raportet tona ndërfqinësore në 30 vitet e fundit. Dhe unë vlerësoj se kjo marrëveshje, edhe pse është ende e re, ka vetëm 3 vjetë nga nënshkrimi i saj, ka dhënë prodhimet ose produktet e veta, ose rezultatet e veta. Për shkak se para se të krijohen këto mekanizma, ose të krijohet kjo kornizë, as raportet politike nuk mund të
kishin një progres të mirë, për shkak se ato ngarkoheshin nga dalimet historike ndërmjet dy vendeve, por edhe dilemat historike nuk trajtoheshin si rezultat të dinamikës politike. Marveshja me Bulgarin i ndau këto dy rrugë, politikën u ala politikanëve, kurse historinë u ala shkencëtarëve dhe historianëve që në përmjet fakteve historike të gjejnë fjalë të përbashkët për dalimet në interpretimin e ngjarjeve historike ose figurave të ndryshme historike, dhe edhe për kundër ndoshta tash varsish prej pritjeve që se cila pali ka vendosur mbi dinamikën e implementimit, unë mendoj që në këto tre vite është bërë rezultat në dyja këto fronte. Edhe në fushën e historisë, komisionet deri më tani kanë zbardhur dy periudha të rëndësishme historike dhe u kanë rekomanduar ministrive përkatëse të arsimit që të korrigjojnë tekstet shkollore për nxënësit zakut klasës 5, klasës 6, për historinë e dyja vendeve dhe popujve në dyja vendet, por natyrisht edhe trendet politike kanë shënuar rezultatet mira, por edhe këmbimi tregtar është rritur. Tash jemi në një periudhë kur në Bruxelles po diskutohet korniza negociuse. Mos harojmë se këti debati për kornizën negociuse i ka paraprirë vendimi i madh historik për fillimin e bisedimeve. Në këtë vendim të Bashkimit Evropian, Bulgaria ka votuar për, që do thotë ka dhënë dritje jeshile për fillimin e bisedimeve me Maqedoninë e Veriut. Tani po diskutohet teksti në Bruxelles për principet ose për parimet dhe strukturën e procesit negociate. Ky tekst duhet miratohet me konsensus. Dhe në këtë debat, Bulgaria shtron dilemat e saja, sa i takon çështjeve edhe atributeve identitare, por edhe çështje interpretimeve, dallimeve në interpretimin e çështjeve historike. Dhe prandaj ne i kemi vënë prioritet vetës që të komunikojmë, bisedojmë me palën bulgare për të parë këto dallime dhe për të gjetur gjuhë të përbashkët në tejkalimin e tyre. Zoti Osmani, pas disa ditësh do të takohet pas një periudhe të gjatë Komisionin Ndërshtetëror i Bulgarisë dhe Maqedonisë së Veriut për të diskutuar këto çështje të hapura, dhe a është ndoshta një periudhë e mundshme që të pritet deri më 10 nëntor kur mbahet takimi i procesit të Berlinit të harrihet diçka konkrete? Tash unë jo rastësisht po potencova atë që është arritur deri tani, për shkak se nuk duhet nënvlerësuar edhe puna e komisioneve deri tani. Për 5 figura historike është gjetur gjuhë e përbashkët në interpretimin e rolit tyre në këto procese historike. Dhe tani komisioni duhet vazhdon edhe me figura tjera ose me dalime tjera në interpretimin e çështjeve historike. Këtu thash në fillim edhe pandemia, edhe zgjedhjet kanë ngadalësuar këtë dinamik, mirë po tani është koha që të reaktivizojmë ose dinamizojmë këtë proces që komisionet japin rezultate. Dhe unë mendoj që është mirë që komisionet do të takohen tani me 15 dhe me 16 dhe shpresoj dhe i inkurajojmë, dhe roli i politikës nuk është ndërhyjnë në punën e tyre drejt për drejt, po është të kryon ambient, të kryon kontekst pozitiv, inkurajues që ata gjenë guximin dhe mënyrën e interpretimit përbashkët të këtyre fakteve historike. Unë nga natyra jam optimist dhe ashtu i qasem edhe këti problemi. Kujtoj që ka hapësir, kujtoj që ka kapacitet absorbues në dy vendet tona, në marveshin e nënshkruar për ti amortizuar këto dalimet të cilet janë theksuar ndoshta më tepër në kohën e fundit, ashtu që do vazhdojmë në kuadër të kësaj kornize, në kuadër të instrumenteve të krijuara, me një komunikim të përhershëm edhe tonën të politikanëve, por edhe të shkencëtarëve që të gjejmë një zgjidhje, për shkak se këto janë momente historike për vendin. Ne kemi pritur 15 vite vetëm për të filluar bisedimet, dhe tani kur ka ardhur koha që të hapim kapitullin e parë në dhjetor, nuk guxojmë të lejojmë që këto dallimet tona të bëhen penges për këtë zhvillim të rëndësishëm për vendin, i cili drejt për drejt do reflekton në standardin jetësor, në jetën e njerëzve, në shtetin e së drejtës, në europianizimin e shtetit në përgjithësi. Sa ndihmon apo sa pengon në deklarata e kryeministit Zoran Zaev që dha ditë më parë duke thënë se kushtimisht se
opinionin, do shta dhe duhet të përgatitet se duke patur parasysh mundësin e vetos të Bulgaris edhe të dështon konferenca ndërqeveritare midis Macedonis dhe Bruxellit në dhjetor. Tema është shumë rëndësishme për ne. Tema është rëndësishme edhe për Bulgari. Për shkak se Bulgaria ka një pjesë të madhe të pronësis në rikthimin e idesë europiane në rajon. Mos harojmë që në 2018 në Sofje u mbajt nën organizimin e prezidencës bulgare me Këshillin e Bashkimit Evropian u organizua samiti për Ballkanin Perëndimor në të cilën u rikonfirmua vullneti për kushtimi i Bashkimit Evropian se një ditë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor ose Evropës Jugullindore do të bëhen pjesë e BE-s. Që do të thotë se Bullgaria mban pronësinë e këtij rikthimi të idesë europiane në rajon. Andaj për dyja palët tema është rëndësishme. Me që tema është rëndësishme, çështjet mbrenda janë edhe më senzitive. Dhe prandaj jemi të kujdesshëm edhe në deklaratat tona, edhe në prononcimet tona, edhe në replikimet tona mbi veprimet e palës tjetër. Unë kam shprehur qëndrimin tim se sa i takon obligimeve që dalin nga marrëveshja, ne nuk i ikim atyre obligimeve. Përkushtimi jonë për të implementuar marrëveshjen është i pa ekuivok. Mirë po, sa i takon atributeve identitare që dalin nga e drejta për vetë përcaktim, që është e drejt e secilit popull, e secilit individ, për të vetë përcaktuar, për atë se kush është dhe çfarë gjuhë flet, mendoj se këto janë çështje të cilët nuk bëjnë pjesë në korpusin e çështjeve që trajtohen në raportet bilaterale. Për shkak se shtetet pranojnë shtetet, por shtetet nuk pranojnë popujt apo gjuhën e tyre, kjo është çështje që del nga e drejta për vetë përcaktim e popujve dhe e individëve. Kurse sa i takon obligimeve që dalin nga marrëveshja, ne duhet të gjejmë mënyrat se si t'i dinamizojmë ato, nëse kanë qenë të ngadalësuara t'i përshpejtojmë, nëse kanë qenë të penguara t'i çlirojmë nga ato bariera dhe pengesa dhe të japim rezultate në këtë drejtim. Ashtu që kujtoj se ka hapësirë për këtë, prandaj po përsëritem, ka hapësirë dhe ka kapacitet për t'i tejkaluar, po natyrisht në kuadër të këtyre parimeve të cilët janë të njohura botërisht. Zotë Osmani, a ka mundësi që ndë një hapë më konkret pozitiv të ketë edhe në takimin e paralajmëruar midis kryeministrave Zaev dhe Borisov? Unë shpresoj që do ketë shpejt takim edhe të niveleve tjera, jo vetëm të kryeministrave, po edhe ministrave. Nëse ju kujtohet në preskonferencën time në Sofje, unë inkurajova ministrat, kolegët që të takohen sa më tepër. Për shkak se realisht kanë ka ngecje në realizimin e projekteve infrastrukturore të koridorit 8 që lidhin Republikën e Bullgarisë, Republikën e Maqedonisë së Veriut, Republikën e Shqipërisë dhe këtu duhet ne të gjejmë mënyrë për të parë se ku janë këto gryka, ku janë këto pengesa të cilët nuk mundsojnë një dinamik më të përshpejtuar në realizimin e projekteve infrastrukturore të koridorit 8 dhe prandaj është shumë rëndësishme të shfrytëzojmë këtë periudhë, këtë ambient që ministrat të takohen, komisionet e ndryshme të takohen, kryeministrat të takohen dhe të diskutojnë hapur të gjitha çështjet, edhe ato të ardhmës, edhe ato të kaluarës. Mendoj se në ndërkohë si anëtar të NATO-s kemi krijuar mjaftueshëm vetbesim si shtet, si popull këtu dhe si qytetar që të ballafaqohemi me çdo sfidë, me çdo çështje, të flasim hapur për gjitha temat dhe gjejmë rrugën se si të vazhdojmë tutje bashkë. Ne jemi me Bullgarinë aleat në NATO dhe shpresojmë dhe jemi shumë shpejt edhe aleat në Bashkimin Evropian. Zoti Osmani, në opinion po dëgjohen edhe zëra kundër qëndrimit të Sofjes zyrtare. Kështu para disa ditësh kishim një letër të akademikëve, profesorëve universitetar të Bullgarisë drejtuar Komisionit Evropian dhe Parlamentit Evropian ku fliteshte për një politikë tepër të ashpër të Bullgarisë ndaj Maqedonisë. Sa këto lëvizje, sa këto mesazhe do të ndihmojnë në kapërcimin apo afrimin e qëndrimeve për një histori të përbashkët të dyja vendeve?
Prandaj po insistoj të thirem në marrëveshjen e nënshkruar, në kornizën e nënshkruar, në instrumentet e krijuara brenda marrëveshjes. Për shkak se kjo është e vetmja mënyrë që ne dëgjojmë një gjuhë të përbashkët në tejkalimin e dallimeve. Të gjitha format tjera të komunikimit jashtë kësaj kornize, qoftë ato memorandumet, qoftë ato letrat, komunikatët, të cilët dalin nga këto instrumente, mendoj që vetëm do ngarkojnë më tepër, do dëmtojnë raportet tona. Ne kemi tentuar që gjatë kësaj periudhe këtë çështje mos ta shohim me emocione, po të shohim dhe të analizojmë atë racionalisht, ose ta ndjekim dhe të kujdesemi për të me kokë të ftohtë, me zemër të nxehtë. Për shkak se mendoj që emocionet, deklaratat emocionale, dinamika negative në komunikimin e ndërsjellë vetëm do keq përdoret nga palë të treta, të cilët nuk duan përmirësimin e raporteve tona, dhe do krijon një energji negative ndërmjet njerëzve që jetojnë këtu dhe atje, dhe ndërmjet elitave politike. Prandaj thirrja ime gjatë gjithë kohës, edhe atje në Sofje, edhe tani, është t'i kthehemi marrëveshjes, t'i kthehemi instrumenteve, të vazhdojnë komisionet me punën e tyre, të vazhdojnë politikanët me komunikimin për të parë nëse ka ndonjë çështje të cilët ngarkon njërën palë më tepër dhe duhen shpjegime shtesë për t'u bërë, për t'i çliruar nga këto ngarkesa, dhe kështu të ecim përpara. Jam i bindur se kjo çështje, e cila mund në moment mos duket popullore, për shkak se njerëzit mund të presin, veçanërisht komunitetit Maqedonas, të presin nga ne reagime më të ashpra, reagime më emocionale, po nuk mendoj që kjo në periudhë afat mesme ose afat gjatë do i kontribon vendit, do i kontribon qytetarëve këtu dhe të ardhmës europiane këtij vendi. Zoti Osmani, pse erdhi tere te ky ndryshim zyrtar i politikës së Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut? Edhe pak më parë cekët se si kryesuese me Bashkimin Evropian, Bullgaria ishte një mbështetës, një ideatore fuqishme për inkuadrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Më konkretisht e kam pyetjen: a keni pritur si institucione shtetërore një reagim të mundshëm të tillë të Bullgarisë në prag të fillimit të konferencës së parë ndërqeveritare pas mbylljes së çështjes 3 dekadshe me emrin me Greqinë? Unë ende mendoj se Bullgaria ka për prioritet të vetin strategjik integrimin e Evropës Jugëlindore në Bashkimin Evropian, dhe kjo politikë nuk ka ndryshuar. As politika e qeverisë aktuale në Bullgari, në mbështetje të perspektivës europiane të rajonit në përgjithësi dhe të Maqedonisë së Veriut në veçanti, por si vlerësova paraprakisht, mungesa e komunikimit vazhdueshëm si rezultat i faktorëve objektiv, po edhe dinamikat e mbrendshme në dyja vendet, qofshin ato parazgjellore, qofshin ato politike në relacionin pozit-opozit, krijojnë ngarkesat e tyre dytore të cilat duhet të menaxhohen, pritjet e ndryshme, çësjet e ndryshme, mirëpo në përgjithësi në përcaktimet strategjike nuk besoj që ka ndryshim në politikën e jashtme të Republikës Bullgarisë sa i takon integrimit, dhe prandaj këtu e shohun shpresën se në kuadër të këtyre përcaktimeve serioze edhe tonat për integrim, edhe të tyre për integrim tonin në Bashkimin Evropian, krijohet hapësira për të gjetur një gjuhë të përbashkët për dallimet që na ngarkojnë për moment. Mos marrëveshjet midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë kanë arritur edhe deri në Bruksel. Komisioni Evropian përmes zëdhënëses Ana Pisanero ka kërkuar shumë përpjekje për të ikalimin e dallimeve me Shkupit dhe Sofjes, por gjithnjë duke theksuar se marrëdhëniet e mira fqinësore janë thelb i zgjerimit të Bashkimit Evropian. Kujt ky mesazh më tepër i dërgohet, apo njëkohësisht edhe për Shkupin apo Sofjen vlen? Marrëdhëniet e mira ndërfqinësore nuk janë vetëm vlerë shtuar në rrugtimin evropian, po është janë parakusht për integrimin në Bashkimin Evropian. Zgjidhja e çështjeve bilaterale, mos importimi
i problemeve bilaterale në Bashkimin Evropian ka qenë parakush dhe mbetet parakush në përmbëje dhe jo rasisht një prej prioriteteve të para të politikës jashtme tani është edhe janë edhe raportet të ndërqyqinësore. Dhe mendoj që porosia është për gjithë, edhe për ata të cilët pretendojnë të bëhen antarë të BE-s, por edhe për vendet antare të cilët duhet jenë mbështetës të europianizimit. Për shkak se po që se vendet antare kushzojnë vendet pretenduese dhe do kushzonin vendet pretenduese që nga themelimi i BE-s, BE-ja nuk do ishte kjo që është sot. Mos harojmë se BE ka filluar me 6 vendet themeluse, të cilët pastaj në përmjet mirëkuptimit, në përmjet mbështetjes në njëra tjetrës, edhe për kundër dalimeve të mëdha historike që kanë ekzistuar, ose dalimeve të mëdha aktuale politike që kanë ekzistuar, ata kanë vlerësuar se interesi i bashkimit kontinentit dhe bashkëpunimit në kontinent është më i madh se sa dalimet që ekzistojnë për momentin, dhe se në një familje të madhe do krijohen edhe më tepër mekanizma për të tejkaluar dalimet se sa jashtë bashkimit evropian. Dhe kështu është rritur bashkimi evropian. Dhe prandaj kjo është vlerë themelore në bashkimin evropian, të cilën besoj që edhe Bullgaria do e respekton si të tillë, po edhe në kuadër të obligimeve që i ka me marrëveshjen e nënshkruar në nenin 2 ku Republika e Bullgarisë merr obligim që do mbështet integrimin euroatlantik, të cilën deri më tani e ka respektuar në plotësi, edhe me integrimin ton në NATO, edhe me fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian ose me vendimin për fillimin e bisedimeve. Ashtu që kujtoj se porosia është për gjithë, Brukseli është i interesuar maksimalisht dhe ka qenë shumë korrekt. Qysh në faktin se edhe për kundër pandemis, gjeti vullnet, gjeti guxim për të vazhduar temën e zgjerimit, për shkak se mos harojmë se kontinenti ishte i stërngarkuar nga problemet e pandemis, nga kriza socioekonomike që ishte si pasojë e pandemis, dhe edhe për kundër kësaj, pikrisht në mars, në kulmin e pandemis, ata ulën dhe morën vendim për fillimin e bisedimeve, por edhe tani për të përgatitur një paket ekonomik i cili do t'i ndihmoj Ballkanit perëndimor. Dhe prandaj kujtoj që ideja evropiane është më e madhe, më e fuqishme, më afatgjate se sa dallimet eventuale që mund të ekzistojnë për momentin ndërmjet vendeve në kontinent. Zotë Jasmani, a jeni shqetësuar nga përpjekja për bilaterizimin e kornizës negociuese nga ana e vendeve të bashkimit evropian? Mendoj që bashkimi evropian ka qenë i qartë në këtë drejtim, dhe që nga fillimi ka thënë se korniza negociuese është platformë ndërmjet BE-s si e tërë dhe vendit i cili pretendon të bëhet antarë. Dhe nuk është platformë e cila duhet të bilateralizohet ose të shëndrohet në platformë për imponimin e zgjidhjeve të një anshme në raportet bilaterale ndërmjet një vendi antar dhe një vendi kandidase. Për ndryshe, atëherë kjo platformë do ishte jo efikase, do ishte më tepër penges në raportet ndërmjet BE-s dhe vendit kandidat, se sa platforme cila mund son rjedhën e komunikimit. Dhe prandaj nuk është lejuar që në fakt që në fillim është thënë nga Bashkimi Evropian se nuk do të lejojnë bilateralizim. Unë shpresoj që do mbetet ashtu deri në fund, për shkak se ne veç kemi një platformë tjetër për zgjidhjen e problemeve. E kemi marrëveshjen e nënshkruar ndërmjet dy palëve dhe nuk ka nevojë që të shfrytëzohet platforma europiane për çështjet bilaterale, për shkak se ajo platformë ka një rol krejtësisht tjetër. Zoti Osmani, a është lodhur Brukseli me çështjet e hapura të vendeve të rajonit, konkretisht të Ballkanit Perëndimor, në rrugtimin e tyre drejt antarësimit në BE? Sa Brukseli i kupton këto probleme dhe sa ka vullnet për zgjidhjen e tyre? Unë të thash paraprakisht se Brukseli dha një test të madh me pandeminë. Për shkak se nga pandemia, nga solidariteti i treguar gjatë kësaj krize, edhe shëndetësore, edhe socioekonomike, doli edhe më i fort, doli edhe më bashkëpunus, doli edhe më vizionar. Ashtu që BE është një mekanizëm i cili tregon se nuk është në lodhje e sipër, por në fakt
po mbi ndërtohet, po zhvillohet dhe po bëhet më më si them për ti për të përballuar dhe për të përfshirë me sfidat e reja të fqinësisë së BE-s, po edhe me ato të cilët janë brenda në BE. Ashtu që samitet e fundit, përkushtimet e fundit, por edhe menaxhimi dhe solidarizimi që u tregua gjatë krizës, tregon se BE është ende vitale në përkushtimin e vetë drejt kompletimit të kontinentit me Unionin. Zoti Osmani, para se ta vazhdojmë bisedën këtu në studion e argumentit, unë do të kisha lutur regjin nëse ka mundësi të më jep një sinjal se a e kemi linjën e drejt për drejt për mes Skype-ut. Nga Berlini duhet ta kem kolegën e Deutsche Welles, Anila Shuka, për të bashkëbiseduar lidhur me qëndrimin e Gjermanisë si udhëtese e Bashkimit Evropian. Anila, ndëgjojme? Unë ju dëgjoj dhe ju shikoj për bukuri. Përshëndetje, Anila, me Ministrin e Punëve të Jashtme të Maqedonisë së Veriut, zotrin Bujar Osmani, po bisedojmë për aktualitetet më të reja në politikën midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, por edhe për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare midis Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian. Gjermania është kryesuese e Bashkimit Evropian. Anila, çka mund të pretë Maqedonia e Veriut nga ndërmjetësimi i shtetit Gjerman të themi në harmonizimin apo të kalimin e mosmarrveshjeve të cilat të kanë dalur në sipërfaqe midis Sofjes dhe Shkupit? Po, Fatos, është e vërtet, Gjermania është shumë e shqetësuar për situatën dhe për faktin që tani ka dalë edhe një problem i ri për të hapur negociatë, do me të për para fillimit të konferences ndërqeveritare, në nge se po dëgjoj diqë vetën time aty, dhe jam pak e konfuzionuar, nëjse. Tani, Gjermania, pra si që tash është vërtet e shqetësuar për këtë çështje, dhe Gjermania po përpiqet ashtu si që tha edhe Heiko Maas, ministri i jashtëm i Gjermanisë, kur bisedoi me zotin Bujar Osmani, po përpiqet për të që të negociojë ose të paktën që të ndërhyrte fala bullgare për të shtyrë ata që të paktën të mos e pejgojnë në hapjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Ideja është ndoshta që të krijohet një farë moratoriumi ose një farë letter of intent, si të thuash, të paktën për sa i përket zgjidhjes së problemit të grindjes së përkatësisë historike. Çështja e gjuhës konsiderohet në Gjermani gjë e vështirë, domethënë gjermanët, me sa kam kuptuar unë, nuk janë dakord me pozitën bullgare, megjithatë do me thënë edhe kanë më pak mirë kuptim, me gjitha të, ata do përpishën që t'ja lënë në dorë, që ata dhe Zoti Osmani t'ja lënë në dorë të dyja palve këtë për të zgjidhur, por përpishën që të shfrytëzojnë ato pushtetin që kanë aty dhe rolin e tyre si udhëheqës, ku të bëjtu një rol sa më konstruktiv. Maqedonia e Veriut gjithnjë ka llogaritur, ka shpresuar në përkrahjen dhe mbështetjen e Berlinit zyrtar kur bëhet fjalë për kësi çështje të hapura dhe tetë të ndjeshme në vendet e rajonit. Anila, sipas analizave tuaja, a pritni që më në fund të arrihet ndonjë kompromis me Sofjes dhe Shkupit dhe që në dhjetor të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare aq e pritur, që do të thotë de facto fillimin e bisedimeve për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian? Fatos, e tha edhe ministri jashtëm që ai e shikon të realizueshme. Të hapet në këtë vit konferenca e parë ndërqeveritare. Në anën tjetër edhe unë sapo bisedova me përfaqësues persona të rëndësishme në politikën e administratës ndërqeveritare të Gjermanisë. Edhe ata janë të kuptimit se, do me thëmë, duke si e pabesueshme që do në sërish një penges në të drejtik. Dhe do për janë për të do shkëndzojnë mundësit e tyre, janë vërtet të interesuar dhe të shkëndzojnë mundësit e tyre sa kanë ata në dorë për ta bindur ose një sopit të
të mos e pengohet. Thonë, sigurisht që Maqedonia ka dalë edhe procesin e gjykimit të para, ku ka mundësi edhe që të bashkëpunojmë me Sofjen, edhe është krijuar sërish një mundësi platformë, një mundësi bisedimi, edhe me praninë e Gjermanisë të shtetet të tjera. Pra kemi edhe pak kohë për të zgjidhur këtë problem, por si që dim në vëtën, Gjermania është përpjekur gjithmonë, nuk është në dorën e Mitrave, të një marë që ta zgjidhi këta. Edhe për të, edhe sepse është kryetare, edhe i seratës e përpës, po edhe sepse është, si të thuash, Balkani është projekti kancelares Angela Merkel. Anila, kur përmendët zonjën e Merkel, sot është realizuar dhe një bisedë telefonike mes kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe kancelarës gjermane. A mund të na thoni shumë shkurt se cilët janë tekstet, cilët janë premtimet e Gjermanisë dhe në Shqipërisë? Po, dje, kam ndodhur kjo? Po, ara Edi Rama pati një bisedë me kancelarën 16, bisedë me kancelarën në Gjermane dhe faktikisht edhe ajo në këtë rast vetëm është roha pjesës negociatave, do me të zyrtarisht të negociatave, në rastin e dhe faktikisht ajo është për hapjen që edhe me që do një atë Shqipëria që të jenë së bashku në këtë negociim ashtë që ka në ata për edhe ka zyrtarisht të së bashku. I që të të me që kemi marrëvesh, këtu kemi pak disa probleme, sepse në rastin e Shqipërisë, Shqipëria ka disa probleme të përgjithshme që nuk i ka gjetur akoma. Në rastin e Maqedonisë, dihet që Maqedonia i ka përmbushur të tëra dhe tani topi i ka mbetur në Sofje. Në rastin e Shqipërisë, Shqipëria duhet të kryejë disa detyra, gjykatën në kushtetuese, ka gjykatën e lartë, ka pasaj edhe një farë shije të pakëndshme që u ka lënë të paktën qarqeve të CDU-CSU-s, kompromisi për kodin ligjor që, si të thua, se një farë mënyre miratua në parlament më vonë, por edhe me ndryshimi, u pasua nga ndryshimi kushtetuzës, që në një farë mënyre e relativizoi kompromisin e arritur në 5 korik. Dhe kjo i ka vetur pak hatri, si të thua, të paktën kolegve të partisë CDU-CSU, që janë dhe të kancelarës Angela Merkel, dhe ata nuk janë shumë të knaqër, një pjesë e tyre sidomos, nuk janë shumë të knaqër me këtë zgjidhje që u bë, dhe ka shumë mundësi që të bëjnë rezistencë dhe të pengojnë që Shqipëria të hapi negociatat së bashku me Maqedoninë. Anila, të falemderit për... Të falemderit për këto informacionit që në datë më të reja nga Berlini dhe që ishit pjesë e emisionit Argument. Faleminderit shumë Fatos, edhe të fala ministrit. Faleminderit. Zoti Osmani, ndëgjuam prafarsisht të qëndrimet e Berlinit të zyrtar si kryesuese me bashkimin evropian. Konkretisht, a prit një përkrahje të plot nga Gjermania? Një prej arsyeve të këti angazhimi ton shtesë, këti optimizmi tonë është edhe fakti që kemi për momentin prezidencën Gjermane me bashkimin Europian, që ishte realisht një mundësi për ne, për shkak të interesit që ka Berlini për të integrimin e rajonit, veçanërisht maqedonisë së veriut, për edhe kontributin që ka dhënë dhe që ka investuar për të arritur ati ku jemi tani, si në aspekt integrimit në NATO, ashtu edhe në fillimin e bisedimeve, dhe roli tyre tani gjatë prezidencës është absolutisht kyç për një rrugdalje ose për të gjetur një zgjidhje në këtë drejtim. Natyrisht se kjo nuk do të thotë se kontributi i Berlinit do kompenzon raportet tona bilaterale dhe nevojën për të ne të tregojmë pjekurit mjaftushme politike që të izgjidhim qështjet e hapura ndërmjet që i kemi me fqin, po natërish fakti që kemi një Gjermani tani në krye të këshilit të bashkimit e Europian, na jep edhe ne këtu kurajo
për të intensifikuar, për të vazhduar me bisedimet me palën bulgare, për edhe me gjithë ata që kemi dalime, që të gjejmë një zgjidhje me qëllim që edhe ne të japim argumente Berlinit, por edhe Bruxellit që të rumbullakojmë këtë fazë të rëndësishme në procesin e integrimit tonë. Zoti Minister, ju kohë më parë kishit edhe një takim online me homologun tuaj Gjerman. Gjithnjë duke patur parasysh qëndrimin dhe pikpamjet, piknisjet e politikës Gjermane për Ballkanin Perëndimor, a mund të presim do një të them në thoza një trysni dhe të but të Berlinit ndaj Sofjes që mos të pengon mbajtjen e konferencës së pandër qeveritare? Roli i prezidencës është zakonisht edhe për të koordinuar pozicionet e ndryshme, ndonjëherë edhe kundërthënëse ndërmjet vendeve anëtare. Që thotë se edhe këto dalime që ekzistojnë ndërmjet Bullgarisë dhe shumicës e vendeve anëtare, sa i takon disa çështjeve në kornizën negociuese, prezidenca zakonisht është ajo që ndërmjetëson ose mundëson që të koordinohen, të harmonizohen qëndrimet e ndryshme dhe ato të formulohen në një pozicion, në një konkluzion gjatë mbledhjes që do të mbahet në nëntor apo asaj që do të mbahet në dhjetor, dhe Gjermania po e luan këtë rol shumë mirë, por ajo që thash, kjo nuk e kompenzon nevojen që ne të bashkëbisedojmë dhe gjejmë zgjidhje për çështjet tona, se kështu do japim më tepër argumente dhe më lehtë do arrihet ky harmonizim ndërmjet 27 vendeve anëtare për të arritur një formulim të përbashkët sa i takon tekstit kornisës negociuese dhe fillimit bisedimeve. Për shkak të nëse ne gjithmonë bisedojmë për mbajtjen e mbledhjes së parë ndërqeveritare, e cila është piknisja formale e bisedimeve, mirëpo teksti është ajo që do përcakton strukturën, parimet, përmbajtjen, dinamikën e gjithë procesit negociatorë. Prandaj, ajo që do shkruhet në tekst, do përcakton pjesën më të madhe të fatit të negociatorëve më tutje, që pastaj ne do duhet ta implementojmë gjatë bisedimeve, dhe prandaj, kjo e bën edhe më kompleks procesin. 27 vende duhet të japin mendimet e veta rreth çdo fjale në këtë kornizë, dhe Gjermania gjithë këtë duhet ta shëndron në një formulim të përbashkët, i cili do duhet futet në funksion të dinamizimit të negociatave dhe jo nga dalësimit të tyre. Kurse ne, Gjermanisë dhe vendeve tjera, duhet të japim argumente se jemi të pjekur mjaftueshëm, se dim të komunikojmë, dim të gjejmë zgjidhje, ashtu siç do dim edhe të funksionojmë si anëtar nesër në Bashkimin Evropian. Për shkak se kjo është edhe një test për ne, për t'i bindur ata që nëse dim tani të sillemi mirë, do dim edhe nesër kur do bëhemi vend anëtar ndaj atyre që do pretendojnë të bëhen anëtar në Bashkimin Evropian. Zoti Osmani, sa që kuptova, ky tekst apo ky kornizë nga konferenca e parë ndërqeveritare ndoshta do të jetë një mini kushtetu, do të jetë një udhërrëfyes i Maqedonisë në rrugtimin e saj drejt BE-s? Absolutisht po. Pikrisht një kushtetu të negociatave, për shkak se në kornizë përcaktohet numri i kapitujve, përmbajtja e kapitujve, kushtet për hapje në një kapitulli, kushtet për vazhdimin e bisedimeve, kushtet për mbyllin e një kapitulli, kushtet për ndalimin e negociatave, kushtet për rikthimin e negociatave në pozitën zero, kushtet për suspendimin e negociatave, parimet mbi të cilët do të bazohet, cilat janë pritjet, mënyra, numri i takimeve, në thënë çdo gjë paracaktohet në këtë kornizë e cila duhet të miratohet me konsenzus nga gjitha 27 vende anëtare. Pastaj, ky dokument merë ekipi negocius dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe në basë kësaj kushtetute që mire definuat ju, pastaj bëhen gjitha bisedimet në tutje. Ka dy lloj të debateve për momentin sa i takon kornizës. Njëri debat është mbi implementimin e metodologjisë së re në kornizë negociusi. Për shembull, që ta bëj më të qartë për dëgjuesit. Një debat është sa i takon votimit me shumicë të kualifikuar reverzibile. Çka do të thotë kjo? Metodologjia e re parashë se nëse një vend anëtar mendon që Maqedonia e Veriut ose cili do vend që negocion gjatë bisedimeve nuk respekton rregullat, nuk është në dinamik të duhur,
nuk respekton shtetin ligjor, mund t'i propozon komisionit që të suspendon negociatën. Nëse komisioni do i propozon këshillit, do duhet 2/3 e vendeve të thonë jo që mos të realizohet kjo kërkesë e një vendi anëtar për të suspenduar negociatën. Kjo që thjesht me metodologjinë e re. Po që do thotë do duhet shumicë e kualifikuar reverzibile dhe jo 2/3 për të thënë po që të suspendohen, po 2/3 duhet të thënë jo për mos të suspenduar nëse një vend ka propozuar një gjë të tillë, që e bën procesin shumë të kontrolluar nga vendet anëtare. Për shkak se tani vendet anëtare marrin aq mekanizma të fortë në procesin e negociatave, sa që mund ta suspendojnë dhe ta ndalin në çdo moment bisedimet, dhe por ne kjo nuk ka qenë as pak shqetësuese, për shkak se ideja jonë nuk ka qenë që në bisedime të gjejmë në rrugë të shkurtra dhe bajpasime për të arritur të qëllimi. Ne jemi të vetëdijshëm se po futemi në një proces të reformave të thella në negociata, por këtë nuk e bëjmë për banorët e Bashkimit Evropian, e bëjmë për qytetarët tonë. Çdo kapitull, kapitulli për ambientin, nuk do të regulon ambientin në BE, do regulon ambientin në Maqedoninë e Veriut. Kapitulli 23 për gjyqësorin dhe drejtat fundamentale do mirët me drejtat fundamentale këtu të ne dhe me gjyqësorin këtu të ne. Dhe prandaj nuk kemi shqetësim nga ky lloj i debatit që bëhet për ta vështirësuar dhe për ta bërë më të kontrollueshëm procesin. Ne na shqetëson debatin mbi çështjet historike, debatin mbi çështje identitare që realisht ende janë më tepër ballkanike se sa europiane, dhe prandaj duam që sa më shpejt ta tejkalojmë këtë fazë të debateve ballkanike dhe të futemi në një modus europian të punës. Të hapim kapitullin për drejtësi, për gjyqësor të mirë, për ambient, për financat transparente, për lëvizje të lirë të njerëzve, të mallrave, të shërbimeve, të kapitalit, dhe thjesht në një dinamik krejtësisht të re europiane që nuk ka të bëjë me atë që ne që është këtu tipike ballkanike. Dhe ky është insistimi pse ne duam që të fillojmë këto bisedime, për shkak se tani më nuk do varet nga qeveritë. Nuk do varet, do futemi në një kornizë tjetër që e ka paracaktuar Bashkimi Evropian. Jo më programet qeveritare nuk do jenë dominuese në përcaktimin e diskursit politik dhe publik. Po do jetë raporti vizavi negociatave. Do përcakton se cili do jetë diskursi publik dhe politik, dhe unë mendoj që kjo na duhet ne. Dhe jo programet politike, partive politike, ose programet qeveritare tjena ta të cilët do dominojnë të gjitha kohjet e lëvizjes së shoqërisë, fatin e qytetarëve, fatin e shtetit. Do jetë korniza e Bashkimit Evropian ajo që do të përcakton dhe raportin ton vizavi asaj, se sa do jemi të shpejt në implementimin e atyre rregullave. Dhe këtu më lejoni të shpjegoj se negociatat nuk nënkuptojnë negociata me Bashkimin Evropian, negociata cilësore. Për shkak se ne nuk negociojmë se cilën regulativ dhe direktiv evropiane do të apërdorim ose jo. Ne negociojmë për dinamikën e implementimit të atyre direktivave. Kur ne do jemi të gatshëm që një direktiv, qoftë për ambientin, qoftë për gjyqësorin, ta implementojmë. Që do të thotë se ne negociojmë me shoqërinë tonë, me stakeholderët në shoqëritë tonë, se kur do jemi të gatshëm. Për shembull, do bisedojmë me kompanitë tona se kur do jemi gatshëm të implementojmë një direktivë e cila ndalon një përdorim të një produkti i cili është i dëmshëm për ambientin. Dhe nëse atë produkt e përdorin kompanitë tona, negociatat janë fakt tonat me kompanitë tona për t'i treguar BE se këtë direktivë ne jemi të gatshëm ta implementojmë në këtë vit, dhe kjo do e përcakton edhe lëvizjen ton drejt antarësimit në BE. Zoti Bujar, sa jemi të gatshëm si institucione në Maqedoninë e Veriut për ta përçafuar, për ta përkrahur, për ta mbështetur dhe për ta implementuar të gjithë këtë? Unë mendoj që fakti që jemi gjatë kohë në këtë proces. Ne jemi vendi me më shumë eksperiencë në pritje. Më shumë se ne s'ka pritur asë një vend tjetër.
Ne kemi filluar, kemi nënshkruar marrëveshjen për stabilizim asociim, që është në formë korniza për bashkëpunim me BE-n deri në ditën e antarësimit, disa muaj para se Kroacia ta nënshkruan marrëveshjen për stabilizim asociim. Që në vitin 2001, ne jemi antarë që nga viti 2005, para se Mali i Zi të ekziston si shtet. Që do të thotë se ne jemi shumë gjatë në këtë proces. Dhe nga kjo, me dashje ose pa dashje, ne kemi krijuar eksperiencë. Kemi krijuar edhe kapacitete, të cilat jo të gjithë janë për momentin në institucionet shtetërore. Për shkak se nga pritja e gjatë, nga frustrimet e shpeshta, ata edhe kanë gjetur rrugën qoftë në sektorin privat, disa prej tyre për fat keq edhe kanë dalë jashtë. Mirë po, unë kujtoj që vendimi për konferencën e parë ndërqeveritare, por edhe vendimi që u morë në mars, është një trigger i mjaftueshëm për të mobilizuar të gjithat potencial i cili tani është latent, i cili tani është i shtresuar diku në për institucione, në për shoqëri. Për shkak se të gjithë këta, të cilët në fazat ndryshme kanë qenë pjesë e këtij procesi, ata do e ndjejnë momentin, ata do e shohin dritën. Dhe kjo do i mobilizon që gjithë të bëhem pjesë e kësaj strukturët madhe, këti operacionit madhë shtetëror në cilët ne duhet futemi në dhjetor. Andaj jam optimist edhe për kunder për shtypjes për momentin që mund të kemi se institucionet tona nuk kanë njerëz me eksperiencën e mjaftueshme për të balafaquar në këtë debat shumë të vështirë me Bashkimin Evropian. Për shkak se këto janë tema shumë profesionale, shumë të thella, shumë komplekse, dhe ju duhet të keni njohuri shumë të mëdha që të dini të ballafaqoheni me ekspertët e BE-s kurdo bisedoni gjatë këtyre negociatave, po jam i bindur që në shtresat ndryshme të shoqërisë ne kemi këtë potencial i cili tani duhet vetëm të organizohet mirë, të mobilizohet mirë, ndoshta këtu do duhet pak të ngutemi në plotësimin e grupeve negociuese. Jam e kuptoj që i gjithë këtë debat që bëhet se a do fillojmë, apo nuk do fillojmë, edhe i reflektohet edhe. I deprimon ndoshta edhe politikë bërësit, edhe ata të cilët janë në administratë, mirë po kjo ne nuk duhet të na vë në dilemë. Ne duhet të punojmë, ne kemi vendim historik, në muajin mars për fillimin e bisedimeve dhe duhet të punojmë pavarësisht këtyre debateve, të plotësojmë grupet negociuese edhe të përgatisim ata për shkak se do duhet nga janari besoj të fillojmë screeningun bilateral ku ekipet e Bashkimit Evropian do vinë në Shkup edhe do fillojnë një nga një institucionet, ligjet, të gjitha zhvillimet shoqërore të analizojnë me qëllim që të shohin se ku jemi ne dhe ku duhet të arrim. Ajo që quhet gap analiz për të parë se çka duhet të plotësojmë për të arritur deri në fillimin e bisedimeve dhe ne duhet të jemi të gatshëm që kur të vinë ata në Shkup, ne dimë të tregojmë se çka kemi bërë, prezantojmë edhe në këtë mënyrë të kemi një prerje më pozitive, do thoja, në ato që kemi bërë. Osmani, ndoshta ishte edhe kjo dhe një vërejtje shumë e sinqerte edhe e Eurokomisionerit për zgjerim dhe fëqinësi të mirë që atë qëndrimit të fundit në Shkup, ku bë edhe prezentimi i raport progresit për të arritur atë Macedonisë drejt BE-s, ku thanë se nga Macedonia kërkoj rezultate konkrete, implementim të tërstishëm të gjithë gjëje që ka meritohet, që ne t'ja prezentojmë vëndëve antare të Bashkimit Evropian se në Macedoni po implementohet për ajo që ka është arritur. Njëherë, ne nuk duhet nënvlerësojmë realisht atë që kemi bërë në termin tani. Dhe këtu pa bërë dalim kjo qeveri ose ajo qeveri. Për shkak se jemi gjatë në pritje, diçka edhe kemi punuar, diçka edhe kanë punuar. Ashtu që në prerjen e fundit që ka bërë Bashkimi Evropian për nivelin e përgaditjes së vendeve, ne kemi dalë në epërsi, karshi, gjitha vendeve të rajonit. Si në nivelin e përgaditjes politike, si në atë të kriterëve ekonomike, apo në harmonizimin e legislacionit evropian. Ne kemi dalë në epërsi në këtyre vendeve, thash, ndoshta është edhe rezultat se jemi më gjatë në proces. Por kjo na jep epërsi tani në gjatë fillimit bisedimeve në
garën e re që krijohet në rajon, e cila duhet jetë kompeticion pozitiv, garë pozitive, olimpiadë, reformash në vend se ky kompeticion negativ për kush e ka historinë më të famshme, po në fakt kush bën reforma më të mira dhe kush përmirëson standardin e njerëzve. E tash, duke vlerësuar fillimisht atë që kemi arritur deri më tani, duhet theksoj se tani kalojmë në një periudhë ku akcenti nuk duhet tjetë, ose theksi nuk duhet vëhet në miratimin e ligjeve, por në implementimin e tyre. Dhe me thonë, fjala kyqe, dominante, në këtë periudhë do jetë implementim, implementim, implementim. Për shkak se më vendet antare nuk kërkojnë nga ne list ligjesh që i kemi miratuar, po list të rezultateve nga implementimi i atyre ligjeve. Kjo është qasja e re. Kjo është struktura e re e raporteve vjetore. Nëse i mirni raportet e më parshme vjetore, do shihni analizat. Janë miratuar kaç ligje, është miratuar ligj për këtë çështje dhe për atë çështje. Merreni raportin e 2020-s në prill, ka pasur një raport të jashtëzakonshëm. Janë ngritur kaç lënd kundër funksionarëve ose bartësve të lartë funksioneve publike për çështjet konfliktit interesave, të korrupsionit e kështu me radhë. Janë ndërmarr kaç iniciativa për një çështje ose për këtë çështje. Domethënë nuk numërohet, nuk vlerësohet më korniza, po puna dhe rezultati i punës. Dhe kjo na duhet ne. Këtë e presin qytetarët. Se edhe qytetarët tonë janë lodhur nga ligjet mira, nga debatet shumëta, nga fjalimet gjata. Ata presin punë konkrete të cilët do i prekin, do i ndjejnë në jetën e tyre të përditshme. E Bashkimi Evropian këtë mundson. Mundson kornizë në të cilën ju do dëshmoheni me punë që qytetarët do i prekin në jetën e përditshme. Dhe prandaj qytetarët e mirë presin vendimin për fillimin e bisedimeve dhe prandaj edhe unë edhe ne e presim këtë vendim për shkak se futemi në atë modus të funksionimit, të jetës, të punës, të menaxhimit. Zoti Osmani thatë se kjo do të jetë një olimpiadë e vendeve të rajonit në implementimin e direktivave të Bashkimit Evropian. Prapësërisht ka zëra edhe nga eurodeputet, por edhe nga Brukseli, që Shqipëria dhe Maqedonia të vlerësohen darast dhe jo në pako në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Cilat janë përparësit dhe cilat janë mangësit e dy vendeve të vlerësimit në pako dhe të vlerësimit veç e veç? Kështu, deri në vendimin e marsit të Bashkimit Evropian për fillimin e bisedimeve, ka pasur edhe dimenzione politike në qasjen e BE-s ndaj vendeve individualisht apo në grupe. Qasje të ndryshme politike. Do jenë këto dy vende tjera, geopolitike, politike, e kështu me radhë. Prej vendimit për fillimin e bisedimeve, për shkak se ne në mars kemi marrë vendim politik. Tani ky debat është debat operativ për fillimin e bisedimeve. Vendimi politik është marrë në mars. Ne kemi të filluara bisedimet politikisht. Ne na duhet tani mbledhja për të filluar edhe në mënyrë operative ose formalisht debat. Tani parimi i vendosur quhet regata, që do të thotë se vendet janë ato anije të cilet levizin varësisht se sa do i rrotullojnë motorët e tyre. Ashtu që ne tani futemi në një ocean reformash ku vendet se cili do lëviz drejt qëllimit varësisht prej shpejtësisë ose punës së krahëve të njerëzve të cilët do të lëvizin atë anije, dhe këtu më ne shpresojmë se sa më mirë do ecim gjitha vendet, do krijojmë një efekt sinergjie ndërmjet nesh, do i ndihmojmë njëra tjetrës. Nëse Shqipëria ec përpara, do na tërheq ne. Nëse ne ecim para, do e tërhekim Shqipërinë dhe kështu e krijojmë një ndërvarshmëri pozitive ndërmjet nesh. Mirë po, rrugët tona nga vendimi janë të ndara dhe gjithçka do varet prej kapaciteteve tona, prej vullnetit ton, prej kohezionit mbrëmshëm politik. Kjo është shumë e rëndësishme, kjo është treguar
si ndoshta faktori një ndër më të rëndësishmit në përcaktimin e shpejtësisë antarësimit. Sa do arrihet kohezion politik ndërmjet faktorëve të ndryshëm politik dhe jo politik në vend. Sa do e kupton shoqëria në përgjithësi këtë proces si të historik dhe kombëtar ose shtetëror e jo si një prioritet i qeverisë ose prioritet i një grupimi politik ose një shumice politike. Ky është mision historik për cilën qytetarët kanë shprehur mbështetje plebiscitore, konsenzuale në 30 vitet e fundit dhe gjitha partit politike por dhe gjithë faktorët qeveritar, jo qeveritar apo të biznesit duhet të manifestojnë këtë vullnet të qytetarëve në punë konkrete me një bashkëpunim drejt qëllimit që të gjithë presim. Implementimi i reformave dhe direktivave të bashkimit evropian ka edhe koston e vetë. Është paralajmëruar edhe një pako ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor. Sa ka nevoj institucionet e Maqedonisë së Veriut për një infuzion financiar të them për realizimin sa më të suksesshëm dhe më pak të dhimbshëm të gjitha këtyre reformave në praktikë. Kështu, reformat në vend drejt integrimit në BE mbështeten financiarisht nga Bashkimi Evropian që nga fillimi i këtij procesi. Veçanërisht ato transformohen në ashtu quajtura IPA mjete ose mjete paraqase që nga viti 2007 në formë të dy paketeve, të cilët i kemi i përmbyllur me 2020 dhe tani vazhdojmë në paketën e tretë. Dhe këto janë mjetet të cilët ndihmojnë drejt për drejt ose finansojnë projektet për të përgatitur vendin për antarësim. Dhe këto janë mjete nuk janë kredi, janë të pakthyeshme për të mbështetur vendin. Kjo që ndodhi tani me paketën e re investuese që paralajmëroi komisioneri Varhej ka për qëllim përgatitjen e infrastrukturës bazike për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal me fokus në infrastrukturën e cila lidh vendet e rajonit. Për shkak se ajo që thash në fillim bashkëpunimi rajonal nuk është vlerë shtuar për antarësim, është parakusht për platformë lansuese për antarësim. Dhe prandaj gjithë këto përpjekje që po i bëjmë për të krijuar një treg të përbashkët investues, për largimin e barierave ekonomike, tregtare ndërmjet vendeve të rajonit, për lëvizje të lirë të mallrave, të njerëzve të kapitalit, për ndërtimin e infrastrukturës rrugore, hekurudhore, elektrike apo të internetit. Dhe ky paket do fokusohet në këtë drejtim. Dhe duke ndërlidhur këtu edhe projekte tjera në kuadër të procesit Berlinit, ideja është të krijohet fillimisht ky treg i përbashkët investues, i cili edhe do jetë atraktiv për investitorët global, por edhe do përgatit vendet çka do të thotë kur të bëheni nesër pjesë e një tregut edhe më të madh për bashkët atë të bashkimit evropian. Domethënë në një mënyrë të trajnimit të vendeve, po natyrisht duke krijuar edhe beneficione mbi ekonomitë kombëtare edhe atë individuale të njerëzve. Në këtë drejtim dua të përmend se nga java tjetër edhe fillon samitet mbledhjet në kuadër të procesit Berlinit, i cili për herë të parë tani po udhëhiqet nga ne bashkë me Bullgarinë si bashkëudhëheqës. Deri më tani gjithmonë vendet anëtare kanë udhëhequr proceset e Berlinit, duke filluar nga 2014 në Berlin, pastaj në Paris, në Vjenë, në Trieste, në Poznan, e kështu me radhë deri tani ku procesi i Berlinit përfundon në Shkup dhe Sofje, fillon me takimin e ministrave të mbrendshme dhe të shëndetësisë këtë javën që vjen, që të përfundon me samitin në 10 nëntor në Sofje të kryeministrave dhe të ministrave të jashtëm, ku duhet kapitalizohet ideja për një treg të përbashkët ekonomik ndërmjet 6 vendeve të Evropës jugëlindore.
Zoti Ministar, çështjet e hapura mes Bullgarisë, para se gjithasht historike, mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, por edhe paralajmërimet për mundësinë e dështimit të konferencës së parë ndërqeveritare midis Maqedonisë dhe Brukselit, nuk është anashkaluar si nga opozita maqedonase, po ashtu edhe ajo shqiptare. Opozita maqedonase e u thequr nga VMRO DPMNE, e ka quajtur edhe si politik e dështuar e jashtme e Maqedonisë lidur me këto çështje. Sa këtu kanë argumente opozita dhe a ju pret ndoshta edhe shumë të përgaditur për t'ju kritikuar në çdo hap tuajnë drejt Bashkimit Evropian? Unë jo rastësisht theksova se nëse eksperienca diçka ka treguar e vendeve të cilët kanë negociuar derim tani, është se faktori dominant për të përshpejtuar integrimin është kohezioni i mbrenshëm politik dhe shoqëror në drejt Bashkimit Evropian. Roli i opozitës është të korrigjon pozitën. Dhe asë që duhet të presim që opozita duhet të lëvdron pozitën. Po në fakt, kjo është roli i tyre, që me mikroskop të gjenë gabimet, lëshimet dhe ato t'i bën publike dhe mbi të ndërton narrativin e vetë politik. Diçka që ka përjashtohet nga kjo logjik e veprimit politik janë proceset e mëdha shtetërore, ose nëse mund t'i quaj kombëtare, për të cilën ka konsenzus në shoqëri. Një prej tyre është integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe unë kam kërkuar që nga dita e parë për ku jam futur në këtë proces, është që ne duhet t'i japim dorën njëri tjetrit, kushdo që është në pozit ose në opozit, që për gjitha tema do të vazhdojmë logjikën e korrigjuesit dhe kundërshtimit për të gjetur zgjidhje më të mira, te Bashkimi Evropian do shtrim dorën e bashkëpunimit dhe do e ndajmë edhe përgjegjësinë, do i ndajmë edhe meritat në këtë proces. Qeveria në pjesën e vetë të ekzekutivit, opozita në parlament. Dhe ende jam në këtë thirrje, edhe si ministër i jashtëm, do luaj këtë rol që të bëj bashk opozitën dhe pozitën përsa i takon integrimit në Bashkimin Evropian. Por politikat tjera, çështjet tjera të politikës jashtme, do ballafaqohemi për çdo temë dhe do i kundërshtojmë argumentet se kush ka çështje më serioze, më të pjekur, më larg pamse, për cilin do problem. Te çështja e BE-s, unë do i ik debatit publik me opozitën për të dhënë hapësirë që ata të bëhen pjesë e këtij procesi. Është shumë serioze, është shumë historike, është e pakompenzueshme që poena politik të përfitohen në temën e cila është e shenjtë për qytetarin dhe i cili pret shumë nga gjithë ne. Nuk dallojmë votuesit e pozitës dhe opozitës përsa i takon integrimit në Bashkimin Evropian. 80-90% të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, që do thotë edhe votuesit e tyre, edhe votuesit ton kanë të njëjtin qëllim. Atëherë pse ne duhet të jemi kundërthënës në këtë drejtim? Ashtu që edhe njëherë do shfrytëzoj këtë mundësi për të bërë thirrje atyre që të shfrytëzojnë këtë moment historik, të bëhen pjesë, për shkak se votuesit e tyre presin nga ta, qytetarët presin nga ne bashkëpunim për të arritur sa më shpejt standardet e Bashkimit Evropian. Zoti Ministër, a ka ardhur koha, a janë krijuar kushtet optimale në Ballkanin Perëndimor që të tejkalohen, të anashkalohen, të lihen anash frustracionet e së të kaluarës, zgjidhje e tyre, për të krijuar një ardhmëri më të sigurt të Ballkanit Perëndimor? Këtë kur e të këthem, gjithë një kam parasysh politik bërjen e Gjermanisë pas luftës së dytë botërore, të ashtu quajturës shkollës së Frankfurtit, ku kemi filozof të njohur si Adorno, si shkrimtarët Gras dhe Bell, që gjithë kjo të mbyllet dhe të shiqohet vetëm përpara. Ka mundësi politik bërja
e Maqedonisë së Veriut, e Bullgarisë dhe në përgjithësi e Ballkanit perëndimor të hapron drejt Evropës? Ka një thënie të një politikani që i cili thot Ballkani më tepër prodhon histori, prodhon më tepër histori se sa mund të konsumon. Unë mendoj që Maqedonia e Veriut ka bërë një kthes në këtë inercion të mendimit tipik politik ballkanik. Për shkak se ideja evropiane e pas luftës së dytë botërore është bazuar në dy parime. Atë të respektimit të diversitetit dhe pajtimit dhe bashkëpunimit ndërfshinësor. Kjo ka qenë premisa mbi të cilin është ndërtuar Bashkimi Evropian. Dhe unë mendoj që Maqedonia e Veriut ka rilind këtë ide në këtë rajon të kontinentit, në Ballkanin Perëndimor. Në përmjet respektimit të diversitetit, avancimit të marrëdhënieve ndëretnike në vend dhe implementimit të marrëveshjes së Ohrit dhe në përmjet pajtimit dhe raporteve ndërfshinësore në përmjet dy marrëveshjeve. Prandaj, jo rallë dhe them se në përmjet tre marrëveshjeve, atë të Ohrit, të Prespës dhe marrëveshjes për fshinësit mirë me Bullgarinë, Maqedonia e Veriut ka rilindur idejnë evropiane mbi cilën është bazuar ideja evropiane pas luftës dytë botërore, ka bërë një kthes të inercionit mendimit tipik ballkanik dhe ne shpresojmë se kjo do përdoret si shembull edhe për atë që e quajmë ne deballkanizimin e më të tjeshëm të kësaj zone dhe kompletimit të kontinentit me Bashkimin Evropian dhe jo rastësisht këtu nuk them zgjerimit, po kompletimit për shkak se antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE në fakt nuk kupton mbylljen e një vrime serioze në trupin e këtij kontinenti i cili pastaj mund të jetë derë hyrëse për problemet shumëta për tër kontinentin. Ashtu që kujtoj se kjo e arritur e Maqedonisë së Veriut duhet të promovohet nga Bashkimi Evropian, duhet të shpërblehet nga Bashkimi Evropian me qëllim që të shëndrohet në shembull edhe për pjesën tjetër rajonit, po pse jo edhe më gjërë. Dhe prandaj është e rëndësishme edhe për BE-n vendimi, është i rëndësishëm fillimi i bisedimeve, se me këtë do mbështet, do promovon, do shpërblen një ide, një rilindjet, një ide europiane. Dhe pastaj të tjerët do e marrin si shembull. Dhe unë këtu e shoh rëndësinë e këtij procesi edhe për mbrenda, për ne, edhe për rajonin, po edhe për Bullgarinë dhe për gjithë vendet tjera të Bashkimit Evropian. Gjithnjë duke pasur parasysh rëndësinë dhe domethënien e kësaj, zoti Bujar, a jeni optimist se më në fund në dhjetor do të mbahet konferenca ndërqeveritare? Unë kam marrë detyrën për të kthyer optimizmin të njerëzit, për të siguruar që proceset do ecin në drejtim të duhur. Është më e lehtë të vraponi në drejtim të rjedhës së lumit, është e vështirë të ecni në anën e kundër kur gjithçka ju duket se shkon kundër jush, se diçka gjithçka duket e vështirë për ta tejkaluar, por un jam i bindur se ashtu siç kemi gjetur zgjidhje për vështirësitë më të mëdha në për cilat kemi kaluar si vend dhe si rajon, ashtu me pjekuri, me largpamësi, pa politikë ditore, do gjejmë mënyrë për të vendosur këtë vend në familjen e madhe europiane dhe për të garantuar jetën dhe të ardhmen e gjeneratorëve të rinj. Zoti Osmani, ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj në argument. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Shkuas të nderuar, ndoqët të emisionin e Drejt për Drejt Argument, ku me Ministrin e Punëve të Jashtme të Maqedonisë së Veriut, zotin Bujar Osmani, diskutuam për çështjet aktuale të hapura midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe mundësinë e mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare midis Bashkimit Evropian dhe Maqedonisë së Veriut, që në fakt do të thotë edhe fillimin zyrtar të bisedimeve, negociatave për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.